Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ndodhet në një presion të madh për sa i përket planit për të filluar ofensivën toksore në Rafah. Krahu ekstremist i kabinetit të drejtuar nga Bezalel Smotrish kërkon nga Netanyahu një fillim sa më shpejt ofensivës, në të kundërt sipas tyre, qeveria e Netanyahut nuk ka pse të ekzistojë. Një armpushim do të ishte një humbje poshtëruese. Nëse nuk arrin të zhduk Hamasin, një qeveri e kryesuar nga ju nuk do të ketë të drejtë të ekzistojë. Deklarata Smotrish u mbështet edhe nga ministri i rendit Ben Gvir, i cili ripostoi në X një koment të 30 janarit të bërë gjatë një raundi të mëparshëm bisedimesh për armpushim me Hamasin. Një marrëveshje papërgjeshme është baraz me shpërbërjen e qeverisë. Zyra Netanyahut dhe partia e tij konservatore Likud nuk ka dhënë ende një përgjigje ndaj deklaratave të ministrave. Sa kaq, shtëpia e bardhë ka njoftuar për zhvillimin e një bisede të tensionuar mes presidentit të SBA-s Joe Biden dhe kryeministrit izraelit, në të cilën i kërkon përgatitjen sa më parë të një plani humanitar për banorët e Gazës. Telefonata zgjati më pak se një orë dhe dy liderët ranë dakord që bara e përgjegjësisë t'i mbetet Hamasit për të pranuar ofertën e fundit për negociata, citon Associated Press. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ndodhet në lindjen e mesme për të intensifikuar bisedimet për paqe. Nga Arabia Saudite, Blinken i bëri thirrje Netanyahut për të mos filluar operacionin në Rafah dhe se fillimisht duhet siguruar plani që të mos dëmtohet asnjë civil. Ne kemi thënë qartë dhe prej kohësh se në mungesë të një plani për të siguruar që civilët nuk do të dëmtohen, ne nuk mund të mbështesim një ushtri apo operacion të madh ushtarak në Rafah dhe nuk kemi parë ende një plan që na jep besim se civilët mund të mbrohen në mënyrë efektive. Janë rreth 130 pengje izraelite në Gaza. Një video e publikuar nga Hamasi e cila tregonte një nga pengjet amerikano-izraelite nxiti protesta spontane rreth rezidencës së Netanyahut në Jeruzalem.